ta pushim. Mirë kemi ndjekur edhe këtë seancë të posaçme plenare pas miratimit të dekreteve nga ana e presidentit Begaj në lidhje me kabinetin e ri i qeverisës, tre prej digastereve tashmë të ndryshuara e po ashtu edhe në drejtimin e kuvendit. Si kryetarja e kuvendit ashtu edhe nën kryetari janë ndryshuar nga ana e socialistëve. Në këtë momente 5 minuta pushim kërkoi zonja Nikola, më pas do të jepet mundësia për të votuar për Spiropalin për të qenë ose jo në krye të kuvendit. Në drejtimin e kuvendit. Teksa janë miratuar në mënyrë të përshpejtuar në vetëm pak minuta të gjitha dekretet. Tashmë janë tre ministrat të rinë të kabinetit të qeverisës Rama, është shoqëruar kjo seancë në pak minuta për me një situatë tensioni, përplasjesh. Deputetët demokratë kanë rënë tavolinave, po ashtu Bardhi është përplasur dhe i është drejtuar kryeministrit Rama duke i thënë je mafioz, po ashtu edhe ndaj kryetares së kuvendit ka përdorur një fjalor jo etik, të shkarkuan si leck sepse nuk ke probleme shëndetësore, e pas kësaj Nikola e ka përjashtuar Bardhin nga seanca, por ky i fundit ka vjuar të qëndroi sërish në ambientet e seancës plenare. Po ashtu ka pasur edhe akuza e përplasje të tjera, megjithatë në pak minuta socialistët me votat e tyre kanë miratuar edhe këto dekrete ndryshimet e reja në kabinetin qeverisës. Pas pak do të shohim edhe votimin për drejtuesen e re të pritshme të kuvendit Elisa Spiropali, e cila deri tani ka mbajtur postin e ministres së shtetit. Zoti Kara, po nga regjia më bëjnë me dije kemi edhe juristin Rezart Kthupi në lidhje të drejtë për drejtë. Zoti Kthupi, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Doja një koment tuaj në lidhje me atë që pam në pak minuta në këtë seancë të posaçme plenare. Dhe fin kjo është thjesht vazhdimi një shfaqje që ka filluar nga tetori vitit të kaluar. Pavarësisht që janë 20 personazhe, të cilat dhe më larg se 3 apo 4 ditë më parë, kur ishte ditë e premte, votuan me shumë dashuri mes njëri tjetrit, duke mbrojtur njëri tjetrin dhe idetë e njëri tjetrit, votuan edhe të famshëm ndryshimin në kod zgjedhor që prodhoi një kod zgjedhor me lista të mbyllura. Që do të thotë sot këta njerëzit që shahen dhe grinden dhe shahen njëri tjetrin dhe akuzojnë për le të themi ndryrime në qeveri pa debat apo pa konsensus apo pa shpjegime, ishin të njëjtë që deformuan atë që është sistemi me cilin ndërtohet qeveria. Keni parasysh një gjë, sistemi zgjedhor, sistemi i cili ndërtohet i gjithë infrastruktura shtetërore. Në bazë të zgjedhjeve prodhohet kuvendi dhe në bazë kuvendit prodhohet qeveria. Në shumica prodhojnë zgjedhjet ato që prodhojnë qeveritë më pas. Pra ky debat është në shohë në vlerësimin tuaj? Po absolutisht po, më nuk bëhet fjalë fare. Janë njëjtë njerëz që para 4 ditësh, në sot është martë, ditën e premte, ishin të gjithë bashkë në ditën sallë dhe mbronin me zell të madh një marrëveshje të arritur mes palëve. Në qofë se këta palët që sot, kjo palët që sot bërtet, dhe ajo palët që sot qesh, do këshin pasur një konflikt madhë me njëra tjetër, nuk do vini me nësa shpjegime teoriko-taktike për nevojën për të zbatuar vendimet gjykatës kushtetuese, sepse kjo nevoja mund të kushtzohet fare mirë me gjithë të elementet e tjerë që sot i shikojmë në kuadrin të shfaqjes. Që do të thotë, nuk mundet që të kemi dashuri kur duam të mbyllim sistemin zgjedhor dhe t'i heqim mundësinë shqiptarëve të zgjedhin deputetët që ata duan, dhe pastaj të shahim dhe të grihemi pse ai që ka shumicë parlamentare voton ministrat që në fund ditës janë ministrat qeverisë të tij pa e lejuar opozitën të bëjë debat. Dhe a do duhet të konsideroj kërkesa e grupit parlamentar demokrat që e adresoi Bardhi për 6 orë debat në lidhje me kabinetin e ri, pranë tre ministrat e rinë të kabinetit Rama? O da pinga, dhe zoti Bardhi, nëse kishte probleme procedurën, duhet fillimisht kërkonte ndryshoj procedurën, se procedura nuk është e tillë. Procedura kërkon që një mbledhje jashtëzakonshme, një seancë plenare jashtëzakonshme ku vendit njoftohet para 3 ditë, dhe jo vetëm njoftohet para 3 ditësh, por edhe rendi ditët njoftohet 2 ditë përpara datës seancës. Do thotë, nëse ti ke probleme me pjesën procedurale, kjo seancë në optikën e ligjit të rregullohesh ku vendit, mund të bëj vetëm ditën e enjte. Duke pasur parasysh që vetëm sot presidenti i Republikës i dekretoi ministrat, 48 orë nga dekretimi do të ishte mjaftueshëm për njoftimin e rendit ditës dhe vetëm pas tyre 48 orëve mund të hynim në debatin procedural brenda seancës. Po fillimisht, nëse duam të replikojmë apo të krijojmë të mbështesim, të kemi një mbështetje ligjore për atë që kërkojmë, duhet ta kërkojmë siç e kërkon ligji. Që do të thotë, zonja e nderuar kryetare e parlamentit, ti nuk mund të rrash seancë plenare pa një njoftim treditor. Dhe për më tepër, rendin e ditës duhet ta njoftosh minimalisht 2 ditë përpara. Heqim kjo pjesa e deklaratës ose kërkesës për debat 6 orë,
është një procedurë e cila nuk ka ndodhur kurrë parlamentin e Shqipërisë dhe nuk kishte asnjë lloj pritshmërie që do pranoj këtë. Është qartë, ky ishte edhe argumenti që dha Nikola në fakt. Kur ti bën një kërkesë për të krijuar një trend të ri apo një procedurë të re brenda parlamentit dhe kjo procedurë të refuzohet, që do thotë ti nuk e ke seriozisht të gjën. Ti po kërkon një shkak për të bërë sikur po grindesh, që pastaj të arrijmë në shtator dhe të bëjmë ca pakte të reja. Se këta janë të dyja të njëjtat palë që bën pakt në shkurt për amnistin penale, bën pakt në korrik për kohën e zgjedhor dhe nga shtatori do bëjnë një pakt tjetër për të marrë pjesë tek komisioni i famshëm antikorrupsioni i kryeministit. Është vetëm një show dhe fina, nuk kanë asnjë lloj çastje ndër luftuese me njëra tjetrën. Kanë vendosur të kenë gjërat bashkë, të bëjnë të shfaqen në grindjes publike, por në të vërtetë kur vjen puna për të mbyllur hapësirat për shqiptarët, për të kufizuar kontrollin e qeverisë, për të kufizuar kontrollin mbi deputetët nga ana e qytetarëve, i arrin fare mirë dhe me shumë dashuri. Zoti Kara, një koment në lidhje me atë që ka pam në pak minuta të kësaj seance të posaçme plenare. Ishte e pritshme pas dakordësimit që pam të premten 106 vota për kodin zgjedhor? Shiko, mendoj që janë të vjetra tashmë këto taktikat që për të fshehur atë pazarin të dakordësinë që ne kemi me njëri tjetrin, në biznese, në politike, në ndryshimin e kushtetutës 2008-ën e tani me të gjitha çfarë kanë palë, 2017 prapë morën vesh bashkë. Kanë lënë tani ka radha dhe bardit të ngrejë zërin e vetë fuqishëm burror aty për të bërë një pseudosherr, një farsë, e cila do më thonë mund të besohet do më thonë deri tek niveli i parashkollorve, jo më tepër. Unë mendoj që të marrë i fund kjo pjesë, atë palet e kanë vendosur, tani të shohim çfarë alternative do të jenë në gjendje shqiptarët të dërgjegjësohen, radhë parë të dalin nga përhumbja tyre, nga momenti që e kanë lënë dignitetin rrugë pa rrugë, se kur s'kanë vote, s'kanë drejt të jenë sovran të fatit tyre, dhe të shohim për alternativa të reja politike. Ky establishment politik, më duket se ka bërë kompromisin e fundit të tij. Tani, unë mendoj që pavarësisht se jemi në një seancë e cila është ekstra, pra në kuptimin që ka përfunduar tashmë legislatura. Pra, është absolutisht vetëm thjesht për këto ndryshime që bën. Por që në pak kohë deputetët ju përgjigjen në thirrjes së kryetares së kuvendit. Pavarësisht se zoti e kam thjesht për atë çfarë shtrojnë aspektin procedural, do duhet të kishim pritur pikërisht për atë çfarë tha Rezarti e kam. Kjo nuk absolutisht nuk ja mohon dot të drejtën, në kuptimin që pavarësisht se janë bërë këto ndryshime, është kjo mbledhja ad hoc vetëm për sa i përket këtyre ndryshimeve në qeveri dhe të kryetarit të parlamentit, mund të që të bëhet një seancë me debat, me minutazh të kufizuar, sepse do të kemi parasysh një gjë. Çfarë do sillte ndryshe? Çfarë efekti do të kishte? Ja shpjegoj. Normalisht emërimi i anëtarit të rinj të kabinetit kalon në tre faza. Duhet propozimi i kryeministrit, duhet dekretimi nga presidenti dhe më pas miratimi nga kuvendi, pra të marrë shumicën në kuvend. Normalisht, pavarësisht se i pari, pra me tabaka ishte duke pritur dekretin, që është ditën e diel, sa po përfundoi, sepse që u takua, dhe pashë ka votat e mjaftueshme. Po pra po, një notar kaq eficient dhe kaq tempist, se sa ky president nuk kemi parë asnjëherë. Absolutisht në këto 37 vjet. E thoni në parim apo i referohemi? Jo, i referohem edhe momentit. Dekretit të fundit. Dekretet gati, madje nuk u mor dhe koha mjaftueshme dhe për sa i përket dekretit në lidhje me ndryshimin e kodit zgjedhor. Minimalisht do të kishte pasur të paktën, nuk po them të të bënte një hetim apo një diçka tjetër, por minimalisht me ekspert mund ta shikonte dhe ta jepte në një moment të dytë, ndoshta mund të kishte kaluar edhe në heshtje. Pra, një shpesi marrament se këtu kemi një dhe tashmë kemi arritur tek faza tjetër e fundit të shkuvendit. Si pas ekspertëve do të pengonte realizimin e votës së diasporës. Po nuk ka lidhje, po flasim për disa ditë. Kemi humbur disa vjet, nuk humbim disa ditë apo disa orë. Kjo është e pakonceptueshme. Thjesht ishte të gatshme, dekretet ishte të gatshëm. Është e pakonceptueshme. Minimalisht duhet ajo sita e shpëtuar jo, për disa ndryshime që morën 106 vota. Jo, nuk mundet. Po kush nga kush shpëtonte votat diasporës? Po ishte pikë shumë interesante. Po nuk ka lidhje. Kush e mbajti votën diasporës deri tani këtu? Që po shpëtoni këta me ngurin. Po qartë ata përfundojnë çfarë argumenti. Që ta mbaroj analizën. Ka një problem shumë të madh. Dhe çfarë do të bënte pra ky debat në kuvend sot dhe lidhje ministër. Po do bënte sepse normalisht kemi një ministër që ka qenë vetëm 10 muaj dhe është karkuar.
opozita e ka si mjet politik, po flasim për parlamentarizëm, po flasim për debat. Arena e debatit në politikë është parlamenti dhe nuk mund të jam mohosh pavarësisht se jeni në seancë jashtë radhe. Pra, sepse ka përfunduar. Është qartë dhe janë rikthyer po. Për mendimin tim, janë rikthyer ka nisur seanca, do të çohet për votime dhe thjesht tashmë kemi. Po, për procesin për Spiropalin, për kryet të kuvendit. E ndjekim duket ka debate. Shkojmë çata në një tjetër lidhje më pas kthehemi në studio.